Unë dua të them një gjë se Kosova nuk ka qenë në gjendje më të rëndë politike ndonjëherë që pas luftës. Besomni, pas luftës Kosova ka qenë e administruar nga UNMIK-u, mirëpo marrëveshjet që kanë bërë partitë politike kanë tejkaluar të gjitha dimensionet e parashikimeve të një shteti që shumë i avancuar. Madje ne për, për politikëbërjen në Kosovë dhe për njerëz politikë në Kosovë kemi pas deklarata të shquara nga mendje të shquara shqiptare, si ka thënë edhe Ismail Kadare një ku. Po që vije Kosova në këtë pozitë, një parti e cila i fiton këtë numër të madh të, të votave, këtë numër të madh të ulëseve dhe krijon bllokada, kjo vetëm ujë nuk çon në mullirin shqiptar, mirëpo çon ujë te dikun tjetër për ta shfaqur Kosovën që një, një vend e cila nuk e cila nuk është funksional, ka një politikë jo funksionale. Dhe kjo e zhvillon edhe ma tutje dhe e çon edhe ma tutje përpara teorinë serbe që shqiptarët e Kosovës dhe shqiptarët në përgjithësi nuk dinë të bëjnë shtet. Dhe Albin Kurti e ka blloku komplet shtetin me këto lojra Kurti të cilat më së shumti po i kushtojnë vetë shtetit dhe po i kushtojnë vetë qytetarit. Takime bile të mbajë sa të dojë, mirëpo këto takime janë takime për të gënjyer qytetarin dhe për të gënjyer bashkatdhetarët se gjoja unë po mundohem, mirëpo kjo klasa jetës politike nuk po më përkrah, nuk po më mbështet kështu me radhë. Armend, çfarë ndodh nesër nëse nuk kemi një marrëveshje mes Vetëvendosjes dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës? Është thirrur seanca, thjesht konstituohet Parlamenti i Kosovës dhe nis numurimi i 60 ditëve, pra nis numurimi mbrapsht i 60 ditëve kur Kosova duhet zgjedhë presidentin. Zotri Kurti, unë mendoj se do ta mendoj se do të do ta zgjedhë kryetarin e parlamentit, por të tentoj, faktikisht, si parasysh se ndoshta mund të ketë vota, por do ta bëjë vetë qeverinë dhe problemi do të jetë kriza e presidentit. Kjo është pak diskutabile nga disa nga disa juristë, të cilët kanë thënë se së pari do të zgjidhet presidenti, posa të konstituohet kuvendi, pastaj qeveria kështu me radhë. Ajo që dëshiron zotri Kurti të bëjë është se të duket se ky rast të shkojë në gjykatë kushtetuese, pastaj në mënyrë që të përfitojë në fund dhe të të zvarrit zgjedhjet deri në dhjetor në kohën kur ky e dëshiron atë 60% e famshëm. Qëndrojmë këtu, qëndrojmë këtu, nëse e zgjedh kryetarin e kuvendit dhe zgjedh qeverinë, do të thotë që s'ka marrëveshje me me LDK-n, pra LDK nuk e bën pjesë të posteve qeveritare. Pa, pa, pa diskutim, nëse ai e bën këtë, ai do të nuk ka nuk ka marrëveshje dhe nëse nëse i shkel këto afate kushtetuese, pastaj situata bëhet më delikate për vetë funksionimin e e e, e Kuvendit të Republikës së Kosovës, të qeverisë kështu me radhë. Si zotëri si konvenon që të krijojë një qeveri, të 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 zvarritje, nëse mund të themi të krijojë një zvarritje, domethënë jo me gjykatë kushtetuese, jo me ankesa, jo me fajësim të opozitës, siç e ka bërë nga janari e deri më tash, domethënë deri në tetor, dhe pastaj afatin për konstituim të kuvendit e ka, e ka çuar deri në fund në 6 gusht, pra domethënë këto lloj zvarritje të cilat vetëm ty dhe zonja Mihali i dinë, ata ku i shërbejnë dhe çfarë bëjnë. Po në kohën kur Kosova ishte në krizë institucionale, zotri Kurti shkonte dhe takonte aty në Greqi me me shokët e Slobodan Millosheviqit, që për pak janë pa sukses, dhe aty natyrisht kanë i kanë treguar një tjetër përralla dhe e kanë rehabilituar, i ka rehabilituar shokë komunista atje të cilët në një formë ashtu edhe Vuçiqin, ndërsa nuk ka ndonjë takim të rëndësishëm bilateral me asnjë prej liderëve të të fuqive të mëdha, ka ndonjëherë nëpër disa konferenca, në të cilat mund të shkojmë edhe në të në simpoziume të cilat faktikisht janë devalvim për një kryeministër dhe për një për një shtetas, nëse nëse themi kështu. Zotëri Pandi, ajo çka unë dua të them është bllokimin institucional që do të ndodhë Republikës së Kosovës mund ta ndalë vetëm dhe një fuqi dhe një shtet i madh i cili nëse ndërhyn dhe nëse ja tërheq veten do të fuqi si sa ka tërhequr veten në atë që kur ka dashur ta fshijë Kushtetutën e Republikës së Kosovës në zgjedhjen e në fundin e votim të presidentit në pas para zgjedhjeve pas Për shtet të madh kam përshtypjen ke parasysh Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po Shtetet e Bashkuara të Amerikës, domethënë, mund të kenë ndonjë shtet evropian, ose nga ambasadat, të cilat e kanë toleruar mjaft shumë, edhe pastaj se mund ta përcjellë edhe lirimi nga Haga i serbëve të cilët të Kosovës është përgjithësisht të zotëri Mirëpo, edhe mund të mos frikësohet, pra arsye se nuk intereson që të qeverisë në vendin. Sepse ky realisht nuk është duke qeverisur, një kryetar klase bën punë më të mëdha në shkollë fillore në shkollë të mesme, por se duke bërë të punë në Republikën e Kosovës. Po si nuk është duke qeverisur. Kjo është vetëm duke duke i shfrytëzuar benefitet e shtetit, komplet të gjithë shoqërore, komplet paranë publike dhe taksapagues të rregullt shpërndan pa para zgjedhjeve, por problemi është se ne kemi një klasë të dobët politike opozitare e cila nuk ka busull dhe pa këtë busull që e ka, normalisht që zotri Kurti manevron dhe e laron edhe edhe arën, edhe autostradën, edhe shtetin dhe komplet tjera. Unë nuk dua të tingëlloj i ashpër, për arsye se jam tek e fundit i qytetarëve të Republikës së Kosovës dhe opinionist, mirëpo kam dëshirë që para qytetarëve të vendit, dhe para shqiptarëve në përgjithësi të flas në një gjuhë që është më e thjeshtë dhe më e kuptueshme për të parë ose për të analizuar edhe vetë qytetarët se gjendja në Kosovë nuk është si ka qenë më herët. Jo që partitë tjera nuk kanë mëkate dhe nuk kanë, domethënë, gabime, natyrisht se gabime ka secili lider dhe secili politikan. Mirëpo Kosova lere se ka qenë shembulli politikëbërjes në rajon.